Shpenqollaku dhe Meritondakaj, me padurim kam pritur që shalqinjët dhe kultura tjera bujësore që kultivohen nga fermeri i vyeshëm nga Sopia, Gjembeqiraj, të piqen ve të sillen në objektin afarist në fshatin Shirok. Ata janë klient të besueshëm të këtij fermeri, për të cilin thonë se të ofron produkte te cilësoreve të shëndetshme. Po, çdo ditë furnizohem me këto te Bacigjem, te Market Burimi, se e dim që janë produkte bio, domethënë, edhe këta janë punëtorë, janë një familje që punojnë çdo herë me bujqësi, apo kupton? Edhe produktet çdo herë na dalin të mira, bashkësh për shefin tonë, apo di. Si e vlerësoni punën në Bacigjem? Shumë, shumë, ta si familje këtu në Komunë Suarekës, njën, domethënë, familje punëtore, nuk nalën çdo herë, po edhe në fund suksesi shpërblehet. Ju dalin produkte që shdohet, na jem të knaqen. Në produktin e këti nuk ka. Une na jem të knaqen që sa e kena këtu. Jo veç une, po kret ma hallën që e kena këtu në rrethina jon të ky. Nuk mujna me ndru se na jena të klientina që moti, edhe me produktin e ti nuk ka. Vetë që e ka produktin bio, që e në interesën e ve ma shumë ti. E vetë fermere i Gjembeqiraj i është gëzuar faktit se si vjetë rendimentet e kulturave të ndryshme që kultivon ai janë të bereqetshme. Ai njofton se ka të mbjellura kultura bujqësore në 40 hektarë si përfaqe, 10 prej tyre me shalqin dhe një pjepër. Si vjetë është shumë mirë, nuk mohet me në bilikshtun që ka hecë. Shumë mirë është. Si janë rendimentet e si vjetë me shirat si kanë diku këtu në rritin e shalqin? Të bëstone nuk u konë problem, pas shis e jemi sistem pik-pik. Shivi kanë dikun të grunit të kalamoqë që konë shumë i mirë së ardhëm, po dhe të kjy po. Me kulturë bëjësori kam mbi 40 hektare. 10 hektare i kam me shalqin pjepën, spec kam, kompir kam, këto qira të kajt ka pak i kam, po me shalqin me pjepën kam ma shumë. E grun kalamoqë ato qira ti kam. Kam edhe në lokacion tjetër, në 2-3 lokacion atjerë, mujnë me shkumi po. Ai tregon edhe arsyet pse në zonën ku jeton ai po piqet më herët shalqini. Jo që rritet më shpejt, po i bojmë zmet më shumë, edhe qysh një anar ja nisëm me kultivuna. E mi almin janë taza në module, i bojmë zmet, kur bëhet vakti ata piqesin me fora, na kone qesme veç, hazër veç njës mil shullos. I rrim goti pak më herët, goti barabar me Shqipni për dalëm. A i thot mëtej se produktet e ekspozuara janë shumë të kërkuara, pasi që ato janë të gjitha naturale dhe nuk përmbajnë preparate të ndryshme, sikur se ato që importohen nga shtetet përreth, për të cilat tha ai se po i dëmtojnë prodhuesit vendor, me të cilën çështje duhet të merret edhe qeveria e Kosovës. Përkundër kësaj, ai thot se fal besueshmërisë së krijuar nga klientët, ai po mund të siguroj treg për shitjen e produkteve. Valoj treg në për uë, në për sakoqe që është uë dhe kryesore, po kam edhe një pik, një lokal, Market Burimi, shumicën që aty e shesmi, se e din popli qëfar gjendje ka bëstoni, me shka kultivoj, më direkt drejtojnë që aty vinë e morën. Sa për janë të knash konsumatorët? Konsumatorët janë shumë të knashen. Vile, u mytën të vetë, a ka dalë halo, me orë me morë. Po veç jam të prit krejt, ma në 3-4 ditë, del në treg. Për ata që dejnë me orë me blesh alqine, ju ku mujnë mu lemru? Mujnë mu lemru të Market Burimi, që aty është pika kryesore. E më konë qeveria që, kër dalin prodhime të tona, më konë qeveria pak që i nalë të hujat, mës me lonë me himana, bile na ta kemë tregin e sigur të shesë me ma shpesë se vjetë na fka prish nomin, na ka metë pashit. Bashkër po dalin tona, ta odhë Shqipnia po del, Macedonia po del, ta na tje po lirohet, po vinë me shumicë, ma lija qmimi. Qështu, më konë qeveria që kishë bon që të mirë me najnalë të hujt, me najlonë neve këtu me shqit, kishë bon mirë. E dim që në pandemi kini pas shumë sida, sa ka ndiku pandemia këtu në rritin e shqit? Jo, nuk ka ndiku, sa i që ka pas me në marë, në pandemi vëllë dilke, vike mirëke, nuk u nalëke. Fermeri Beqiraj thot se përkundër angazhimeve të shumta për punë, përfitimet nuk janë aq të mëdha, por me rëndësi është që me këto kushte që kemi, të rinjët e familjes nuk po largohen nga Kosova dhe pret që në të ardhmen shteti dhe komuna e Suarekës të mbështesin në mas të duhur fermerët, pasi që deri më tani, thekson ai, është subvencionuar vetëm me një serr nga komuna e Suarekës. Ai në fund pati porosi, që kush punon si duhet, për të gjithmonë ka punë në vendin e vetë. Po jo që ka, ku me di shka përfitime që është maja, po masi këjtë kemi mjetë ka shpia, djenë po dojnë me ikë me shku në gërbet,
tu i rajt, hajtë dhe zivjet, hajtë dhe zivjet të aprovojmë, nështë të isholla bëhat mire jesin këtu, që shtu, nësë milion me dal me ikë. Sa po keni përkraje për komunës? Për komunës, valoj, një sirë më kanë thonë, kur gjallë tjetër, për shteti më hiqë, dy herë kum koru për një shtalë, si më kanë thonë, se më edhe gjonë, edhe për një sirë kum koru, asë atonë si më kanë thonë, që shtu. A pritni me pas përkraje për komunës? Pa presmi, po shkojnë në venin e pa duar, jo në venin e duar. Qështu? Qëfar keni për thonë për gjitha ta bujqë në teritorin e Kosovë? Valoj, kishë në me thonë që i punoni, pa punë s'ko kur gjonë. Aj që i punon, edhe ko, aj që s'punon s'ko. Kosovë, si në Gjermani, si ku du shku, pa punë s'ko kur gjonë, dhe tje ka me punu. Me se punu, Shëlqinin ka me punu tjetër sen. Edhe në vend tonë me punu, mund mi e dalë. Fermeri Gjem Beqiraj, që 9 vite po merët me kultivimin e kulturave bujqësore, si Shëlqin, pjepër, kunguj dhe kulturat të tjera në pronat të vetë, por edhe ato të cilat i merë në shrujtëzim nga bashkëtarët e ti. A i besimin e fituar nga klientët e ka arritur duke ofruar produkte kualitativeve të shëndetshme, gjë që e bëjnë atë fermer të respektuar.